Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Musafiri I zonës B është një njeri I veçantë. Është pjesë e lirisë këtij vendi. Është pjesë e gjuhës së tij për të fituar betejën me një politikan vrasës. Ai ka qenë Slobodan Milošević. Është një prej njerëzve të nderuar të jo vetëm të lirisë këtij vendi, por të shpëtimit shumë jetrave, të cilët sot I takoj dhe sa herë që vjen në Kosovë e nderojnë për faktin se jetojnë me lirinë tonë, por gjithashtu jetojnë edhe me kujtesën e fjalive të njeriut I cili vendosi që një prej tyre që të bombardohet Serbia për shkak të dhunës dhe gjenocidit. Unë kam pas rastin që ta shijoj gjuhën e tij shumë herë në konferencat për shtyp të mëngjesit, po themi kështu në BBC në orën 11, dhe natyrisht kam pas rastin që dikun me datën 23 prill të jem në një konferencë satelitore nga Londra, zoti Robertson dhe unë në Shkup, kur me pat pyetur se a duhet bombardohet RTS-i. Dhe natyrisht që përgjigja ime ka qenë që si njeri I mediave nuk mund të them se duhet bombardohet një media, por një media, çfarë është RTS-i, nuk është media, është më shumë se propagandë. Gjuha është vrasëse dhe gjuha e RTS-it është më shumë se sa vrasja me pushë. Dhe 2 ditë me vonë, zoti Robertson pa të thënë se RTS-i është bombarduar. Dhe natyrisht ajo propagandë vrase ka pushuar se ekzisturi deri sa është liruar ose deri sa është bë Kosova e lirë. Zoti Lordi Robertson është musafir I zonës B. Zoti Robertson, mirë se ka ardhur. Shikuesve të Klan Kosovës dhe të Kosovës ju kujtova një situatë të vitit 99 të prillit, kur patët thënë se duhet bombardohet RTS-i, një medium. Pse atëherë patët thënë se është e domosdoshme që të vritet gjuha e pastaj tik Miloševići? Well, remember that we always had to behave in Në accordance with ardashëm që të international law. sillemi në bazë të ligjeve ndërkombëtare, prandaj gjithçka çka neve kemi bërë është dashur të jetë e duhur dhe e kohës drejtim të objektivave që kishim. Prandaj neve dëshironim që të shkaktonim domet maksimal për makinerinë e luftës së Miloševićit, mirë po për të krijuar faktikisht dëmtime më të vogla për qenën njerëzore dhe për ne. Prandaj kishte kufizime shumë të mëdha, kështu që Miloševići nuk kishte kufizime të tilla në te. Pra, RTS nuk ishte vetëm një stacion televiziv, nuk ishte vetëm një qendër mediatike, ishte absolutisht thelbësore për makinerim propaganduese që Miloševići përdonte në atë kohë. Faktikisht I pamundësonte njerëzve të qytetarëve të Serbisë për informatat lidhur me kampanjen që ishte duke ndodhur në Kosovë, dhe faktikisht ishte duke minimizuar në Kosovë të gjitha lajmet që vishin nga kjo pjesë. Pra, ajo është bërë një cak I duhur që neve thjesht dëshironim të zvoglonim domet, mirë po dëshironim të parandalonim ata që të vazhdojnë që të transmetojnë një propagandë atillë dhe që e bënin deri më atë kohë. Kur keni vendosur që të bombardoni Serbinë, a keni menduar që liria e Kosovës është e domosdoshme, e obligueshme dhe do të ndodhë së shpejti? Ka qenë një moment kur thuaj që bombardimi do të zgjatë jo më shumë se 3 ditë. Pse zgjati aq shumë? Well, the initial stages, Natyrisht fazat fillestare në qoftë se ju kujtohen kishin të bënin me negociatat të cilat ishin duke zhvilluar në Rambuje, faktikisht të cilat ishin organizuar për të parandaluar dhunën dhe mirë po do të gjejmë edhe një zgjedhje në kufit ekzistues, pra në qoftë se Miloševići do të bashk
pranonte do thotë këto çështjet e Rambujes, neve nuk do të flisnim për pavarësinë e Kosovës, mirë po ai vendosi se nuk do të mund të pranonte do thotë të gjitha zhvillimet që ndonin për këtë arsye dhe ka lënë shumë pak opsione të tjera për neve, pastaj që neve të imponojmë faktikisht ose të përcaktojmë atë që komuniteti ndërkombëtar ka menduar se është e domosdoshme, pra në atë kohë prioriteti ishte që të ndërprihen vrasjet, që të ndalohen do thotë dhunimet dhe po ashtu edhe nxjerrja e popullatës shqiptare jashtë kufive të Kosovës. Me një afat më të gjatë faktikisht nuk kishim një afat më të gjatë, domethënë për neve, por objektivi ishte që të sigurojmë që makineria vrastare ose vrasëse e Miloševićit do të ndërpritet në rrugtimin e tyre dhe për këtë arsye diplomacia do të mirrej me çështjet e tjera në të ardhmen. Më kujtohet një moment kur zoti Holbrooke i tha Miloševićit, i kam në duar paqen edhe bombën. Zgjidh cilën ta duash. Si është e mundur që një njeri e zgjedhi bombën e jo paqen? Ai nuk besoi në seriozitetin e juaj për bombardimin? Mendoj që mendja e Miloševićit është diçka shumë e vështirë për ta përshkruar dhe faktikisht ai ka menduar se NATO-ja sigurisht nuk do të mund të bashkohej që të bëjë një dëmtim të tij, edhe kur ka filluar bombardimi ai ka menduar se neve do të bëjmë për disa ditë dhe pastaj kohezioni i aleancës do të shembojë ose dobësojë në mënyrë që ai do të jetë pastaj i lirë të bëjë atë çka dëshiron të bëjë. Nëse ju kujtohet në atë kohë njerëzit faktikisht thonin që ditët po e mbajnë faktikisht NATO-n jashtë dhe ajo që ka tentuar faktikisht të bëjë Miloševići, atëherë ka filluar të bëjë ose ta zgjeroj avancimin e dhunës së tij që e bënte me qëllim që të mund të arrishte faktikisht rezultatin e tij të përjashtimit të popullatës shqiptare. Dhe në mendjen e tij ai mendonte se faktikisht kërcënimi ishte i zbraztë dhe se marrëveshja e Rambujit ose letrat do mund të tërhiqeshin dhe në fakt se ai nuk do të mund të paguajë, nuk kishte nevojë që të paguante, domethënë asnjë, faktikisht ai ka marrë një lojë dhe ka humbur në këtë lojë. T'ju pyes diçka në një moment krize në fund të prillit, në fillim të majit. Ju e pat të marrë rolin e njeriut, po themi kështu, që e jap një frymë dhe një besim që NATO do të fitoj luftën me regjimin e Miloševićit. Të gjitha diplomacit kishin heshtur. Ju ishit i vetmi bashkë me zotin Cook dhe me zotin Shea në Bruxelles dhe me Commodore Welbyn në Bruxelles gjithashtu, cilit manin optimizmin se liria do të vjen. Në Kosovë, optimizmi kishte humbur. Pse Britania realisht e mori rolin e frymës për liri dhe për fitoren ndaj Miloševićit? Nuk e di përgjigjen në fakt përpos faktit se neve ishim të përkushtuar. Robin Cook dhe unë që të dy ishim në universitet, domethënë së bashku në Skotllandë dhe kishim qëndrime shumë të fuqishme lidhur me rëndësinë e ligjeve ndërkombëtare po ashtu edhe atyre humanitare dhe Tony Blair kishte besuar shumë fuqishëm se komuniteti ndërkombëtar ka një obligim ndaj shteteve të tjera dhe juve nuk mund të qëndroni brapa dhe që të shihni krimet jashtëzakonshme që janë duke ndodhur. Mendoj që në Angli në fakt kemi besuar se jemi vonuar shumë në Bosnë, faktikisht neve kemi tentuar gjithçka derisa vrasjet dhe torturat kanë vazhduar dhe faktikisht ishte vetëm në vitin 1995, në fakt 5 vite pas fillimit të luftës në Bosnë kemi filluar aksionin ushtarak dhe faktikisht kjo na ka treguar se juve duhet të jeni të fuqishëm. Mirë po, neve faktikisht kemi shkuar vetëm edhe pse ministrat e jashtëm të Francës dhe të Gjermanisë, zotri Verdrin nga Franca dhe Alain Richard dhe këta në Gjermani faktikisht me Joska Fisherin të gjashtë prej neve së bashku, neve të gjithë faktikisht ishim mbetur si revolucionarë atë rinin tonë dhe kemi qenë pjesë e revolucioneve faktikisht dhe prandaj kemi marrë pjesë në demonstrata kundër luftës së Vietnamit, mirë po neve mund të shirim se çka po ndodhur, çfarë duke ndodhur dhe kemi parë që faktikisht kjo ishte koha e dur dhe kjo është në këtë luftë nuk mund të lejon
Miloševićin që të vazhdojtë më tej faktikisht në dislokimin ose në nxjerrjen e 2 milion shqiptarëve nga shtëpitë e tyre dhe faktikisht e kishim një besim shumë të fortë se ne jemi duke bërë gjën e duhur. A mendoni që ose a keni besuar që Miloševići do të shkojë aq larg për faktin se kishte vrarë ose ushtria e tij kishte vrarë mbi 400.000 njerëz në Bosnë edhe në Kroaci? A mendoni se do të shkon prapë aq larg në Kosovë? A keni besuar se do të vriste prapë dhe të njëjtën mënyrë dhe të shpërngulte shqiptarët? Dhe ta bënte gabimin çfarë ka bërë në Bosnë? Pse keni toleruar që të fillojë lufta në Kosovë, kur e keni ditë se çfarë njeriu është ose çfarë ka qenë në Bosnjë dhe në Kroaci? Well, remember that in Bosnia, mbajni mend që në Bosnjë ai ka nënshkruar faktikisht marrëveshjen e Daytonit, prandaj qëndronte një besim se faktikisht ky nuk do të shkonte as larg, ky po shkatronte shtetin e vet mirë, po diçka ka dalë nga e që dukej se faktikisht do e knaste atë. Ndoshta neve ishim naiv ose ishim ndoshta shumë optimist ose në fakt ndoshta nuk e kemi vlerësuar shumë mentalitetin e personit në fjalë. Mirë po, a ka vlerësuar dikush faktikisht se ai nuk do të ka faktikisht as çështje të ndjeshme, nuk do të bënte asgjë të ndjeshme as për objektivet e veta, në fakt ai ka vazhduar më tutje duke besuar se askush nuk do të ndërmerr asgjë. Në këtë dhunë të egër të cilën ai ka bërë, se në mënyrë e ka inspiruar komunitetin ndërkombëtar për të thënë jo, në fakt ju nuk mund të bëni më tej këtë. Pra, në fakt për të shkuar brenda një personit, mendjes së një personi siç është Miloševići nuk është e lehtë për askënd e më së paku për neve në atë kohë. Mirë po, në fakt, ai e ka të kaluar vijen. Mirë, t'ju pyes kur e kanë nënshkruar marrëveshjen e Kumanovës me 9 qershor. Ju personalisht keni qenë i çliruar nga një, po themi, makt ballkanik që ju ka marrë atë shumë kohë në vrasje, në qoftë shqinësore, qoftë fetare, qoftë edhe politike, por t'ju pyes sinqerisht, mas 9 qershorit, a keni besuar që do të ndodhë pavarësia e Kosovës? Për arsye se deri atëherë askush s'ka folë për pavarësinë e Kosovës, ka folë për lirinë e njerëzve në Kosovë. No, nobody talked about it, but jo, everybody askush thought about nuk kishte folur për këtë, mirë, po të gjithë kanë menduar për këtë, sepse nuk besoj se askush ka menduar se juve do të ktheheni prapë në gjendje që Kosova të jetë pjesë e Serbisë. Ndoshta neve nuk kemi folur për këtë se ka pasur gjendje më emergjente të cilat duhet të bëheshin në atë gjendje. Është dashur që të konsolidojmë, që të sigurojmë se vendi është i sigurt, që njerëzit janë të mbrojtur, se në fakt që dhuna do të përfundonte në mënyrë që koncepti i pavarësisë faktikisht të Kosovës nuk ishte diskutuar në atë kohë, mirë, pa faktikisht nuk ishte në mendjen e askujt që ndoshta juve do të mund të ktheheni mbrapa edhe të bashkoheni faktikisht në një Jugosllavi të vjetër e cila kishte shkuar tashmë. Të gjithë mendonin se Kosova do duhet të ketë një status të ri dhe shumica prej neve mendonim se do të duhet të jetë faktikisht pavarësia në atë pikë. Pra, ndoshta nuk është dukur ashtu tek njerëzit brenda në Kosovë, mirë, po faktikisht ishte asnjë dyshim, nuk ishte asnjë dyshim me mendjen time dhe të tjerëve se kjo do të ishte destinimi final ose përfundimtar. 17 vjet më vonë, megjithatë e kemi një proces të shtetëndërtimit, por nuk e kemi të rrumbullaksuar pavarësinë. Prapë kemi Serbinë diku aty, që nuk e pranon një realitet krijuar, ose simulon se nuk e pranon. A mendoni që ka ndonjë gjas të çfarë do opcioni tjetër përveç pavarësisë së plotë në gjithë territorin e Kosovës? No, there isn't an Jo, option at all. në fakt nuk ka asnjë opcion tjetër. Kosova është një shtet i pavarur dhe është i njohur për më shumë se 80 shtete, faktikisht është një fazë fillestare faktikisht ku janë disa shtete të cilat i kanë disa rezerva të caktuara dhe mendoj që njerëzit në Kosovë janë të mençur. Mbajini mend se Kosova është aty ku është sot për arsye se Serbia ka udhëhequr një person i cili nuk ishte i mençur dhe i ka bërë disa gabime të këqija dhe faktikisht
dhe ai si I tillë ka shkuar në tribunalin e Hagës dhe para kohës ka vdekur, mirë po faktikisht njerëzit në Kosovë mund ta bëjnë të ardhmen e tyre, raportet me Serbinë do të jenë absolutisht thelbësore për këtë dhe mbajnë mend se ne vesti nuk kemi shkuar në luftë me Serbinë, në luftë me njerëzit e Serbisë, mirë po faktikisht me Miloševićin dhe natyra e dhunës të cilën ai e bënte, domethënë në qytetarët e bashkëqytetarët në fakt e ishi Jugosllavisë. Pra, unë jam shumë I prekur në zemër në mënyrën se si diskutimet faktikisht kanë shkuar. Catherine Ashton është një mike shumë e mirë e imja dhe mendoj që ka bërë çështje shumë të mëdha në kuptimin e parafrimit të Serbisë me ambicet e veta për në Bashkim Evropian dhe Kosovën në rrugtimin e vet mirë, por faktikisht kërkon nga njerëzit e Kosovës tek liderët politikë të Kosovës që të njohin dhe që të pranojnë se asnjëherë nuk do të arrijnë faktikisht njohjen e plotë dhe pavarësinë e plotë, në qoftë se nuk mund të arrijnë faktikisht atë çka modelet e jashtme mendojnë se duke ndodhur në Kosovë faktikisht njerëzit të cilët janë duke dëgjuar faktikisht gazletësirë në parlament të shtetit nuk mund ta imagjinojnë dhe marrin me mend dëmin të cilën janë duke e shkaktuar të ardhmës së këtij shteti dhe faktikisht dhe të ardhmës së njohjes së saj në botë, pra faktikisht e ardhmja e Kosovës dhe njohja e saj qëndron brenda Kosovës janë domosdoshmërisht brenda kryeqyteteve të tjera, të cilët për momentin janë duke mbajtur anë. E kam pyetje tjetër që desha të bëj ka të bëj me përgdheljen në rreth dialogut. Unë e di që negociatat e kanë një rrugë, kanë një dialog që duhet një përmbajtje. Por brenda këtij dialogut sikur ka një përgdhelje për Serbinë, për arsye se ky dialog po zgjat shumë. Pse fajësia nuk e ka një ndërprerje, se kemi një fajësi, fajësia është e shtetit serb. Pse nuk e ndërprejmë dhe ta shkurtojmë këtë dhimbje dialogut, se kjo ndikon te qytetari, te mirëqenia, pastaj te siguria dhe te shumë faktorë. Pse nuk e shkputim përgjithmonë një negocim dhe të Kosova ta merr rrugën e pavarësisë dhe zhvillimit? Ka shumë çështje të caktuara faktikisht në jetë të cilat kërkojnë kohë në mënyrë që të arrijnë nëse duhet të arrijnë dhe të bëhen se duhet. Ideja, fantazia se në fakt në farë mënyrë njerëzit janë duke përkthyer Kosovën dhe njerëzit Serbinë dhe njerëzit e Kosovës faktikisht janë të marginalizuar, kjo nuk është e vërtetë. Nëse njerëzit janë duke përkthyer se duhet, nëse Serbia dëshiron që të bashkohet Bashkimit Evropian dhe unë mendoj se ata dëshirojnë dhe ata dëshirojnë që të bashkohen edhe të jenë më afër institucioneve të Bashkimit Evropian. Ata duhet të paqe me Kosovën. Në fakt, presioni është duke bërë Serbisë. Natyrisht se ekziston edhe një presion I caktuar edhe tek njerëzit këtu, natyrisht tek liderët politik këtu, edhe kjo është e paevitueshme për arsye se ata janë pjesë e kësaj peshë dhe zhvillimi mirë, por faktikisht është edhe një presion në Beograd po ashtu. Ata nuk do të jenë të përshtatshëm për antarësim faktikisht ose për marrëdhënie të mira me BE-n nëse nuk I kanë marrëdhënie të mira fëmijësore. Pra shpresoj që njerëzit në Kosovë nuk janë duke shkuar, duke kërkuar faktikisht arsyetime për çështjes që nuk janë duke I bërë ato që duhet. Faktikisht, unë tani nuk përfaqësoj Anglinë, jam qytetar I thjesht, nuk jam pjesë e Anglisë, mirë, por faktikisht jam një ish politikan I cili faktikisht e ka Kosovën e shkruar gjithkund për mbi veten time. Prandaj kërkoj dhe dëshiroj që leadershipi I Kosovës dhe politikanët të bëjnë gjën e duhur në mënyrë që të jenë si duhet të njohur si shtet I pavarur. Unë personalisht kam prit shumë më shumë nga liria e Kosovës, e sidomos nga liderët që janë brenda lirisë të Kosovës. Ne kemi pas traumat vogla gjatë muajve të fundit, një përplasje partive politike që ka qenë me vrazhd se sa herave tjera. Deri tash kemi qenë të kujdesshëm, por tash e kemi humbur durimin. Dhe gazi lotësjellës brenda parlamentit ka shku përtej një dialogu ose përplasje politike. Lordi Robertson, si e shok Kosovën në këtë situatë, në këtë përplasje, e cila ka kalu për masat politike, dhe me thënë asaj përplasjes politike të gjuhës.
Po, në fakt, ata duhet të zgjidhin këtë çështje, por në të kundërtën Kosova do të mbetet, faktikisht do të mbetet si një ujë që nuk lëviz. Faktikisht bota është e mbuluar me probleme, kriza e migrimit, faktikisht kriza e naftës e të tjera, për shembull, zhvogëlimet dhe rritja në Kinë, në fakt neve kemi probleme edhe me Rusinë dhe me të tjerët, po ashtu pra, Kosova është një shtet i vogël në qendër të Evropës, neve kemi shpenzuar shumë të holla këto, neve kemi luftuar një luftë kundër një armiku shumë të fuqishëm, neve kemi fituar dhe kemi shpenzuar shumë të mëdha të hollave dhe kemi edhe 5.000 trupa të fortë këto ende, mirë, por njerëzit thonë në rregull, kjo është e tërë, atëherë ju a lejoni, ju japni në dorën e qytetarëve të Kosovës ta bëjnë këtë. Faktikisht unë jam vetëm një ish politikan që ju them politikanëve të Kosovës që të njohin se tani askush nuk do të çojë peshat e rënda për juve, askush tjetër nuk do të jetë aty. Pra nuk ka arsye time, ju duhet që të bashkoheni nëse besoni në Kosovë, bashkëbisedoni njëri me tjetrin, gjeni rrugën përpara dhe njerëzit e Kosovës duhet të tregojnë liderëve të vet politik se duhet ta bëjnë atë. E jo vetëm që të shkojnë thjesht me arsyetime, me fantazi të ndryshme, me teori konspirative, edhe asnjë prej tyre nuk shndron faktik. Unë jam pjesë e historisë suaj. Mirë po e ardhmja është në dorën e qytetarëve të Kosovës. Është interesant këtë fjali e thatë edhe ne po kleksot gjatë vizitës, se unë jam pjesë e historisë, por e ardhmja është e popullit Kosovës dhe të rinjve të Kosovës. Megjithatë, liderët të cilët i kemi, sidomos ky agresivitet në kohët e fundit, sikur harron ose sikur ata harrojnë se Kosova është aq e vogël në gjithë këto probleme të mëdha që i ka bota. A keni arritur t'ju thoni që na jemi periferia e problemit krahasu me problemet tjera që i ka bota, dhe nëse ne nuk marrim në dorë situatën, askush nuk do merret me ne. Për arsye se kemi thithur shumë nga Evropa, por nuk e kemi kthyer besimin që ju na keni dhënë këto 17 vite. Po, në fakt, mendoj se kjo është saktësisht porosia, dhe porosia duhet të jetë e tillë nga të gjithë që vinë këtu, e posaçërisht nga dikur që e njeh Kosovën, si që unë e njeh dhe që kemi investuar shumë, faktikisht unë kam investuar shumë kohë duke përfshirë në këtë, faktikisht ju tani duhet ta bëni. Ju duhet të nxjerrni vendimet dhe shihni, unë isha 18 vite në opozicië politike. Kam ardhur në parlament dhe neve kemi humbur zgjedhjet dhe pastaj ishim në opozitë për 18 vite. Mirë po në shtetin tonë, në fakt neve e quajmë opozitën, faktikisht pozita lojale e mbretëreshës, faktikisht ju nuk duhet që të shkatroni shtetin me qëllim që ta shkatroni qeverinë, dhe këtë duhet ta dinë njerëzit. Ka shumë gjëra dhe çështja që neve si pozitë kemi mundur të bëjmë dhe në fakt neve në fakt jemi opozitë dhe tani në Angli, që në fakti ndoshta ka qenë edhe një avantazh taktik, mirë po nuk kemi dashur që ta dëmtojmë shtetin. Dhe kjo është diçka që njerëzit duhet të mësojnë në këtë shtet. Ka çështje dhe gjëra që duhet të bëhen, duhet të jetë një kuptim i përbashkët. Domethënë duhet të jetë një kuptim i përbashkët që të luftojmë korrupsionin, që të fuqizojmë sundimin e ligjit. Kjo është natyrisht diçka që nuk kuptohet dhe që duhet të bëhet aty. Duhet të jetë edhe një kuptim në fakt të kuptojmë se institucionet e Kosovën duhet të jenë moderne dhe duhet të jenë në linjë me të gjitha ato që është duke ndodhur në pjesën tjetër të Evropës sot. Pra, këto janë çështje themelore dhe kryesore që lidershipi politikanëve në Kosovë duhet të kenë. Pra, komuniteti ndërkombëtar ka ardhur ta shpëtojë Kosovën më herët. Faktikisht kemi humbur faktikisht edhe shumë jetra dhe kemi shpenzuar sasi të mëdha të holla. Mirë, po kjo është e tëra dhe pjesa tjetër është në duart e qytetarëve të Kosovës vet. Mirë, sot një pash me një dhimbje për fëmijët e muçollëve në Poklek, dhe ju padet një fjalim gjithashtu me dhimbje duke e kujtuar atë që ka ndodhur. Por në fund, ju thatë se duhet ta kuptojnë se këta fëmijë janë pjesë e lirisë, por këtë liri duhet dinë ta ofrojnë ata që udhëheqin. A mendoni që ne kemi një kast politike e cila e ndin dhimbjen e Poklekit dhe shumë lagjeve tjera
Dhe a mendoni që liderët tanë, edhe të opozitës edhe të pozitës, e kujtojnë gjithë atë krim dhe kanë të drejtë të sillen kështu si sillen. Dhe me thënë, duke mohuar një situatë çfarë ka ndodhur dhe duke menduar vetëm për veten. Mbranda konceptit lirisë, nuk po gjen një fjalë më tashpra për politikanët cilët në një farë mënyrë abuzojnë me lirinë e fituar. Edhe kjo është një kohë e shkurtë shumë. You're tempting me to get faktikisht involved in the politics of po Kosovo, më and I'm shtyni që trying të not përfshim në politikën e to do so. Kosovës, And I se don't unë think po it would tentoj be të right mos e bëj dhe nuk mendoj që do të ishte në rregull në qoftë se do e përshifshe të përfshihesha në këtë. Gjithçka që do të thojë është se duke shkuar në Poklek sot dhe unë kam shkuar atje më 24 mars faktikisht në vitin 2000, në vitin e parë, domethënë të kampanjës së bombardimeve, dhe unë isha shumë i prekur, unë vi nga Skocia, vi nga një pjesë e Skocisë që quhet Emblin, dhe nuk është shumë, faktikisht është e njohur ndërkombëtarisht për arsyet dhe merrej vjen atë mirë, por në vitin 1996, para 20 vitesh, ka ardhur dikush në shkollë dhe i ka vrarë faktikisht 16 nxënës dhe një prej mësuesve të tyre, dhe unë asnjëherë nuk e kam harruar këtë dhe këto. Isha në vitin 2000 në një shkollë ku janë vrarë 26 fëmijë poashtu, pra për mu ishin si qenë njerëzore, ishte një diçka që ishte motivuese që më ka lëvizur, dhe duke i parë njerëzit të cilët sot këndojnë dhe ishin shumë emocional, dhe duke parë njerëz të këndshëm, të rinj, faktikisht fëmijë të vegjël me entuziazëm shumë të madh, faktikisht duhet të jetë një mësim që do të nxjerrë që asnjëherë më kurrë, asnjëherë nuk do të bëhen një kushte të tilla në këtë pjesë të botës, në Ballkan ose në asnjë pjesë të Evropës të ndodhë prapë, dhe në qoftë se unë do të isha një politikan këtu, sikur se isha politikan në shtetin tim, unë do të bëja gjithçka që do të ishte e mundur në fuqitë e mia që të sigurohem se do të krijojmë kushtet për këta fëmijë të vegjël sot, në mënyrë që ata asnjëherë të mos ballafaqohen me një gjendje të tillë që një horror i tjetër ndodhi prapë. Pra, do të bëja gjithçka që të sigurohesha, dhe ju thashë dhe politikanëve sot faktikisht nuk ju them se çka duhet të bëni, juve jeni territor, juve dini se si duhet të veproni. Mirë po, kujtoni se çka ka ndodhur në Poklek, siguroheni që kushtet asnjëherë të mos bëhen që të ndodhë diçka se siç ka ndodhur atje, por në të kundërtën juve do e tradhoni një gjeneratë tjetër të këtyre fëmijëve. Dhe dy pyetje të fundit. Unë kam humbur 11 anëtar të familjes nga fshati ku ju ishit sot. Të afërt të mi, të cilët më kanë shkaktuar dhimbje. Asnjëherë nuk e kam përmend publikisht. Mirë, po kjo dhimbje, cilën unë e kam, nuk më lidhet me lirinë e keqpërdorur politike që e bëjnë politikanët. Si është e mundur që njerëzit harrojnë për kaq një kohë të shkurtë dhimbjen e tjerëve që e kanë përjetuar dhe bëjnë abuzimin me lirinë përmes politikës? Kjo është, mendoj, natyra njerëzore, faktikisht tensionet tuaja shkojnë, janë këtu tani, kjo ka ndodhur para 17 vitesh, ju dhe unë ishim faktikisht më të rinj atëherë, mirë, por kjo ka ndodhur 17 vite më parë, pra ka njerëz në fëmijë në atë shkollë të cilët nuk ishin lindur në atë kohë, pra faktikisht duhet të keni pasur disa vite që të keni kujtime se çka ka ndodhur ato, mirë, por faktikisht ata të cilët kanë kujtime kanë edhe përgjegjësi. Nuk i kanë bërë Sërbët, e ka bë Miloševiqi duke ju treguar ushtrisë dhe paramilitarëve që ishin këtu në atë kohë, pra nuk duhet të ketë armiqësi në mes të njerëzve të Serbisë dhe njerëzve të Kosovës, dhe duhet të vazhdojnë tutje. Janë fëmijë, juve jeni fëmijë, dhe unë mendoj që kujtimet faktikisht nuk janë aq të vogla për të mos kujtuar sakrificat që janë bërë për krimin e të ardhmën më të mirë. Lodi Robertson desha të pyes për serbët. Ju e thatë një atë fjalinë e famshme që është në Irlandë, në atë muzeun e famshëm, mos harroni, por mos e përsëritni atë që ka ndodhur. Desha t'ju pyes, ne i kemi serbët fëqin, por ndonjëherë nuk kemi trajtim të atyre bashkëmirë ose në mënyrën e duhur, për faktin se jemi shumicë.
ndonjëherë gjuha jonë e shqiptarëve është e ashpër. Dhe ndonjëherë i frigojmë me gjuhën tonë. Si të bindë një pjesë e politikës që gjuha ose me gjuhën fillon gjithçka dhe gjuha është ajo që krijon problemin kryesor me ata që janë më të vegjël. Na kemi pas të njëjtin problem me Serbinë dhe Miloševićin. A kemi drejt që ne të sillemi me minoritetet me të njëjtën mënyrë, me të njëjtin diskurs, jo sikurse policia serbe, po me gjuhën, me diskursin, sikurse dikur që janë sill me neve të tjerët. I worry in the world today that our politics are becoming more and more about politika jonë faktikisht në tërë botën është duke bërë më shumë për identitetin dhe jo për ideologjinë, dhe kjo nuk është domosdoshmërisht një gjë e keqe, dhe përderisa njerëzit e ruajnë identitetin mirë, po jo në llogari të tjerëve. Mirë, po në do e thasha se serbët dhe jo thasha dhe kosovarëve sot gjithë herët tentoni të shihni se si të tjerët e shohin faktikisht retorikën tuaj, gjuhën tuaj dhe shtetin tuaj dhe mënyrën se si veproni, sepse do të jetë bota e jashtme ajo e cila do të përcaktoj se a do të jetë ky shtat faktikisht plotësisht i pavarur, edhe i njohur ndoshta antari NATO-s dhe BE-s, dhe njëjta faktikisht vlen edhe për Kosovën dhe për Serbinë. Unë kam tentuar kur isha politikan, kur isha në Ministrinë e Mbrojtjes dhe gjatë kohës kur isha në NATO, tentoja që të vendosja veten në ulsin e dikujt tjetër, që të ulesha në ulsin e Miloševićit dhe të tentoj të mendoj se si ai mendon dhe si i ka parë ato çka neve bënim, që të vendosja veten time në fakt në Kremlin dhe të thoja për shembull presidenti Putin, me cilën unë e kaloja mirë në atë kohë, se çka mendonte se çka është duke bërë NATO në atë kohë. Dhe unë mendoj që njerëzit do të shohin në mënyrë se si neve shihemi nga jashtë. Neve faktikisht në Angli me lëvizjet separatiste në Angli faktikisht dhe me të tjerat, se ndoshta kemi tentuar që të dalim nga BE-ja, a si do të shihni bota jashtme këtë, a do të ishte në rregull, se si bota jashtme e sheh Kosovën, si bota jashtme e sheh Serbinë ose Ballkanin Perëndimor, dhe kjo do të ishte faktikisht një disiplinë mirë. Pra, njerëzit, nëse njerëzit dëshojnë të jetë kjo faktikisht në pjesë të qetë dhe prosperuese këtij vendi, duhet të shohin se një person i mençur nga Serbia ka ardhur në NATO dhe ka bërë një konferencë. Zotri Svilanović ishte ministri i jashtëm, dhe ai ka thënë zonja dhe zotria, mund të paramendoni se sa prosperues do të ishte Ballkani sot nëse neve politikanët do të kishim faktikisht nivel të njëjtë ose shkallë të njëjtë të bashkëpunimit ndëretnik sikurse që i kanë kriminalet. Dhe kjo ishte një leksion dhe mendoj që politikanët e Kosovës do të dëgjojnë këtë leksion. Atëherë ndoli edhe një pyetje e fundit, zoti Robertson. Dy sentenca që më janë përshtat. Një muaj më herët zoti John Kerry e tha fjalin që ne Amerikanët dhe ndërkombëtarët kemi investuar në një shtet dhe kemi besuar që ky do të jetë shtet i pavarur. Dhe ky është investimi ynë, tha në Prishtinë. Ju thatë, unë jam pjesë e historisë këtij vendi dhe fakti që jam pjesë e historisë këtij vendi, Kosova do të jetë e pavarur, por ju takon gjeneratave që ta bëjnë këtë kurse unë jam pjesë e të kaluarës. Dy sentenca interesante të ngjashme me njëra tjetrën, me të njëjtin kuptim. A besoni ose a mund t'ju thoni politikanëve të Kosovës që nuk ka rrezik nga ky investim ndërkombëtar i pavarësisë dhe këta kufi do të mbeten? Parasysh se ndonjëherë retorika atyre krijon frikë sikur Serbia do të kthehet këtu. Well, në fakt, njerëzit nuk duhet që të besojnë faktikisht në friksimet e caktuara. Neve jetojmë në botë reale, siç e thash studentëve sot. Sot dim më shumë, jo domosdoshmërisht kuptojmë më shumë mirë, por neve duhet të dëgjojmë më shumë për anën tjetër, domethënë të tregimit. Faktikisht këto janë disa porosi të thjeshta. Unë kam bërë atë çka dashur ta bëj në atë kohë dhe faktikisht unë shpresoj ende për më të
mirën, për arsye se njerëzit të cilët I kam takuar gjatë gjithë këtij rrugtimi për 17 vite, që nga lufta, ose kur isha në Beograd, që kam vizituar si sekretar NATO në Prishtinë në pjesë të ndryshme, faktikisht njerëzit janë njerëz të mirë, të cilët I kam takuar me një talent shumë të madh, figura shumë të mëdha. Faktikisht edhe ata mund të nxirren nga çfarëdo problemi me cilin ballafacionen. Unë sot kam thënë në konferencë për shtyp gjatë ditës se unë kam pasur testin e ADN-s. Dhe faktikisht e kam pasur testin e ADN-s dhe faktikisht ky testim I ADN-s unë kam një dokument me të cilin mund ta dëshmoj se faktikisht para arsit e mi vin nga Greqia dhe Shqipëria. Pra ka diçka nga ky regjen në gjakun tim sot faktikisht pasi që kam diçka në gjakun tim unë them që duhet të bëni faktikisht gjën e duhur për të ardhmen e mirë të Kosovës. E këndshme. Ishte një takim me Lordin Robertson bas kaq vitesh, bas 17 vitesh, realisht në kohën kur unë dhe ai kemi diskutuar në distancë, unë nga Shkupi, ai nga Londra. Sot jemi dy të bashkë në Prishtinë. Atëherë unë nuk isha I lirë, zoti Robertson luftonte për lirinë time. Sot jam I lirë dhe intervistoj ose e kam derin ta intervistoj zotin Robertson. Atëherë kisha kërkuar që RTS-i të bombardohet. Sot kërkoj që të ketë media të lira në gjithë Ballkanin. Zoti Robertson, faleminderit që ishe musafir në zonën. Thank you very much for the chance to be here. Juve që ma keni japur mundësinë që të jem këtu.